Кој јутубера? Пржетје. Јука пречу сад да ја видо прерија јутуберове. И ко масакру, поќе да штун као да му ранде. Та шуне јам бо... А се промеле за грегота. Ентритију бо врасес. Таш... Ске нам ујтмен брими лез за греготат. Се удуфтмен гојт, ме пшту бъртен. По... Ај ке напшту, а се ке напшту бъртен, до не ме кшир видон. И кум по... Че по бон, че по штон шум коменте на то, че по думи ао бо шутрау ти уве чанелат, по ду ме сон дичка, крејти ју, чак и нека дютре суба, осе дејен пес суба с думи у кшир, хи чанел, е чели чанели, не се скот дичка интересант, че матер хек сюни, осе дичка ме не јаре хек и никса да важдојм, важдојм тутје. Po musim bet hotri se ma von ne se boni ma shum suba edhe ne se boni ma shum video veç lajmroni unë hin gjatë syrës e okshirë që anemin po tash më saroni ka për këshirë një qëtë video pri filimi dhe në fund edhe tregomani në minutën sa u konë momenti ju që të kashti ma shumë ti me kesh se sa da jo video u konë shumë interesante që eshtinem tu i mytune. Mum ka pëlqy ma shumë ti se tu e bo video prezentimin, më delë shuki për para, e ti bi që keq ftyre se i këtëna, e që me pështu bëthën. Këshireni, komentoni në cilën minut ju ka pëlqy, normal më saroni me bo edhe like gjithashtu, edhe shioni videon. Kujeni youtubera, kujeni gamera, mirë sërët në Gamecost TV, ju, unë jo betë se jo më qëtu me shukin edhe me Kanin, cili e ti Kanin? Përshëndetje, që përkëmë? E ndriti është në vrasës, po dojme në morë shpirtat e ndriti. Na e në tre që tu, nështë e ju kujtohet kjo loja. Ka përshkojnë, une edhe ti kina me pështu, me ci, që? Ate... E une? E cili e ti? Cili e ti? Që? Që vetë preke dishin edhe u kërpuna. Edhe dyshin preke tasatur. Atë se mund të shmendru këtë ability, jetë s'posht ljupim fara agregati. Atë. Hajde delja të kasopi. Urna? Hajde delja të kasopi. Asi herë. E qka ki ndore në drejtë për shambull në nga prejme, qka? E kom sakit, kom motor shars, në menu i keni shto dyja. A bon eja kur vim? O, ka dirë zemra këtu da ikti. O më mu, më mu të porit, më gjithë e më të porit. Që kësë ka ka ikë? O më mu të porit! A, shkaj, që kësë, shkaj, që kësë, më gjithë e më shkaj. A, dhe... Wiggle, më në po boj. Wiggle, wiggle, wiggle. Më së ngull, bërë një rrës, bërë një rrës, më së ngull. O, ngulli. O, më. Ljargohu tash. Ljargohu pishtujt, mos këshyrë, s'kite... S'kite mos këshyrë, qëra qëra qëshyrë. Qëra ku i tje atëm... Atje, atje, ja, ja, o karin, o karin. Ja, ja, du t'me këshyrë, du t'me këshyrë ka pak. Ja, ja, po ti. Apo do t'me mbyta... I t'pja t'yti. Qështu, qështu s'kryt, ha? Peni dikën s'të. Mbaq se ki. Vrapo, vrapo, mordjel, vrapo! Ma zbëll, fa keni. Po mu zatek! Ka leo me në zu. E! Kone në zoni tash. Ka leo me në shkoj. Lone! Qësh mu bo hi, lej? Du, dikush ti me ta bo. I need somebody help me, please! Psa e ka në zon dikona? Dyvi ju ka në zona? Oh, ok. A ju kanë zonë dyve? U! A o të në e që tonë ati ka? Po, be! Eee! Së bën ashtu, po bën hile, ki lëp pak, lëp! Deka, mëne! Për një bërë lëpja? Jo, be, që atë për rrështë në rritë, jo, hajtë, s'ka dhe! Kush mëre pasha, alojnë të lëpja? Po në burrush me t'ik me t'lion vetë, ashtu të pështën! Po, dhe s'ka dhe! A, që kjo e hëngë shorë! O, kumët, kumët tipi. Si t'kesh me skinin dikur. U me lip. Mad, bruh.
Kushtu të ndesh agregat që të kosh është. Kushtu të ndesh agregat. Ja kemi rrath kepan. Kushtu të ndesh agregat. Kani qysh mu bo hill bre. A qysh? Ke gjak jo më tëllshue, ku sa gjakin pëllshoje. Më kanë orë menstruacione. Kënë me smoshë në ty. E te? Ha? Me smoshë në du nati, me në një mojnë. Ku je zemër? Kani. Ku je? Mitës që? Ha? Mitës kolomocët. Pse se dreqim na se një agregat mërë burë. Kani. Kani. Ollë prosnjak. Delse nuk dëvroj, delse nuk dëvroj. A për anë i të bërdit, a? Tu jep shpirt. Ku ku ka një më bujt me gjet. Po prej tu të as agregat, as pishob. Ho. Ha? Ku jemet? Shuj! Shuj sot të mjek! Hajde, hajde, hajde ka, hajde ka, hajde ka, hajde ka, hajde ka. Hajde ka, hajde ka. Hajde ka, kine, hajde ka. Ui met. Wiggle, pa. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, faj një nëse e pendini që i stikin që shtu më së mgull me njere me të parën ti. Më së mgull. Wiggle, lepa. Lepa, ma. Ma lërë. Ma lërë. O, që të... Mora to, mora to. Hajde, që tashtu i kryu që të jone. Po më lënë, po më kanë kryu këto. Ajde. A, bro! Bro! Bro, kanosh! Që s'ma bo në hill, bile? Ku je? Unë vese t'një mojë dhe ika. Ku je tash? Kani... Ikse i kjeqo kë. E qëfar ability ko kjo se përna gjoneve, a përna ndin të bërtit, a? A të zonja? Ti trikin, ti mu përma që ti në trikin. Në zon. Ti mu po ma qëllë në trikin. A qëka kjo më? A qëka se më të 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 të... Qëka në të më? Mos ma bon me din trik zemër, sa dhe më më qërru, a? A s'qërru e hisë, a? Hajde, këtu. A, bista bonë, a? Që, o, ta! Bista bonë, a? Hajde, hajde, ko, hajde, ko. O, kuku! Hajde, ko, hajde, ko. Hajde, ko. O, e ho, kërëllu qëkë. E ho, kërëllu qëkë. Recover. Lembat, qërë? Ku sa lërg, sa lërg i kom këtu. Ja, si ki shumë lërg. Qa ty i ki rëndi. A buj me mbri, ja, a? Mujtës, mujtës. Jo, jo. Jo, bulli. Shkove ti me të. Shkoj. A shku të gjitha? Edhe njëm ka met. Kusht ka met? Edhe që ki kanim ka met. Pa se mytë e kanina? Se më pështoj është kani, së mërë është më pështoj. Ding, shkaj qike. Më shkaj gara, shkaj dhe kjo. A, pol motje, valaj, po s'las me dek si kushin. Unë i ka t'lash t'i vetë. A shkaj dhe kani, a? Shkaj dhe kani, sa. Ma, pra pëse në bune që t'zezën, që t'o dit t'zezën. Zdi? Shok, më mërmendis t'u ka pëlqy që kjo video. Mos rroni me bo share, like, comment, linkat e këtyn me i kini në description. Normal se vazhdojmë na me ketloj, so ma shumë, edhe shihemi të nashme.